Të nderuar shikues, mirëmbrëma, do të jemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, ndër të tjera do të ndiqni. SPAK kërkon konfiskimin e pasurive për 15 persona të dyshuar si trafikant droge, pronat e palishme përfshin shtëpi, makina dhe shumë biznesa. Nesër mbëri në Durrës, ania me mbetjet e dyshuara të rrezikshme që Tajlanda refuzoi t'i pranojë, opozita proteston, kërkon transparencë nga qeveria. Personat që japin shtëpitë tyre me qira për turistët duhet të paguajnë detyrimet, taksa e propozuar për çdo shtrat është 2000 lek. Shtohet përdorimi i monopatinave në Tiranë, por qarkullimi me shpejtësi në trafik dhe pa respektuar rregullat po i bën ato burim aksidentesh. Nëntëdhjetë e gjashtë pasuri, shoqëri tregtare dhe shumë llogari bankare të 15 personave të përfshirë në trafik droge kërkohen të konfiskohen nga prokuroria. Hetimet kanë nisur prej disa muajsh dhe SPAK argumenton se pronat janë përfituar nga parat të lëndëve narkotike që investoheshin në Shqipëri. Prokuroria posaçme ka kërkuar konfiskimin e pasurive të 15 personave, pasuri që dyshohet se janë përfituar përmes botës së krimit, konkretisht të trafikut ndërkombëtar të drogës. Pasuri që pritën të konfiskohen ishin sekuestruar më herët nga SPAK në kuadër të një operacioni të përbashkët mes palës shqiptare, asaj italiane dhe Europol për shkatrimin e disa grupeve kriminale, ku pjesa më e madhe ishin shqiptar, që për vitesh dyshohet se ishin të përfshirë në trafikun e drograve të forta dhe të lehta në Europë. Pas hetimeve disa mujore, SPAK ka arritur në përfundimin se pasuria këtyre personave dhe familjarëve të tyre nuk justifikohen me burime të ligjshme. Sipas grupit hetimor, ka dyshime se trafikantët pasi fitonin shumë të mëdha parash nga lëndët narkotike, investonin parat në biznese të ndryshme, shoqëri aksionere dhe pasuritë të tjera të palueshme në Shqipëri me qëllim pastrimin e tyre. Në total janë konfiskuar 43 automjete, 18 pasuritë të palueshme, 25 biznese të tjerë. Hetimet për këtë grup kriminal nisen që në vitin 2021 për veprat penale trafik narkotikësh, grupi strukturuar kriminal, pastrim të veprës penale e të tjerë. Operacioni që goditi të paktën 4 grupe kriminale u realizua në muajin shkurt të këtij viti në Shqipëri, Itali dhe disa shtete të tjera, ku u ekzekutua në total 92 masa sigurimi, 65 prej tyre ishin shqiptar. Një person ka mbetur i plagosur pas një konflikti në fshatin Torovic të njësisë administrative Baldre në Lezhë. Krimi dyshohet ketë ndodhur për shkaqe pronësie. I plagosuri është dërguar menjëherë në spitalin rajonal të Lezhës, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë debati ka ndodhur mes dy fshinjve dhe mësohet se autori ka goditur komshiun e tij me një mjet prerës. Vjetra demokrat protestuan këtë të diel në portin e Durrësit kundër mbetjeve të cilat dyshohet se janë të rrezikshme dhe që po kthehen nga Tajlanda. Ania mbërin të hënën në Shqipëri dhe sipas opozitës, qeveria duhet bëjë transparencë se çfarë do të ndodhë me ta. Të hënën në orën 7 të mëngjesit pritet të mbrinë në portin e Durrësit mbetjet e dyshuara si të rrezikshme, të cilat kishin destinacion Tajlandën që refuzoi t'i mbajë. Ende është e paqartë se çfarë do ndodhë me këto mbetje, por mësohet se Ania Moliva me flamur turk, e cila sjell një pjesë të kontenierëve, do t'i nështrohet kontrolleve e do të merren mostra për të kryer analizat e plota nëse këto mbetje janë apo jo të rrezikshme. E cilën zonë të Durrësit do të propozojë? Pak orë para se Ania të mbrinë në Durrës, opozita organizoi një protestë në hyrjet e portit, duke kërkuar transparencë nga qeveria për mënyrën se si do të trajtohen këto mbetje. I mësuar që dëgjojmë skandale njëra pas tjetrës. Por ky është një ato skandale që duhet të shqetësoj këdo çdo familjar, çdo prind për shëndetin e fëmijëve tani dhe në të ardhmen. Askush mos të tentoj ta shesë këtë si një histori pazarësh mes privatësh. Secilit pjesën e përgjegjësisë që i takon. Dhe më rrezikshmja është atyre që drejtojnë këtë vend. Edi Rama dhe gjithë piramida e korruptuar dhe kriminale.
Sipas protestuesve, mbetjet paraqesin rrezik për shëndetin e qytetarëve. Si qytetare e Durrësit, si mjeke, unë nuk mund të ripatironcuar dëmin që ato bëjnë në impaktin e shëndetit ton, jo vetëm në zonën për rreth portit, jo vetëm në punonjësit e portit, por në gjithë rrethin e Durrësit. Mbetjet industriale të dyshuara si të rrezikshme nga hidrogjashjeve metalurgjike u nisën në korrik nga porti i Durrësit në dy anije, të cilat kishin më shumë se 100 kontener me destinacion Tajlandën. Dhe alarmin e dha në fillim të muajit gusht të rrjeti aksionit Bazelit, një organizatë specializuar në çështjet e drejtësisë mjedisore. Ky alarm çoi në bllokimin e kontenierëve në Singapore, ndërkohë që zyra e Bashkimit Evropian kundër mashtrimeve Olaf në Bruksel, si dhe prokuroria shqiptare nisën hetimet për këtë çështje. Lek pritet të jetë taksa për shtet shtretërit që jepen nga pronar të ndryshëm të shtëpive, për qëllime akomodimi nisma synon të formalizoj këtë pjesë të tregut të turizmit pas shtimit të vizitorve të huaj që prenotojnë përmes platformave online. Qeveria po planifikon të zbatojë një taksë të re në industrinë e turizmit, konkretisht në ato njësi akomodimi që jepen me qira afat shkurtër në platformat online. Qëllimi është formalizimi i tregut. Si fillim për identifikimin, po edhe për përqafimin e kësaj nisme, të mund të jetë një taksë minimale në vitin fillestar, në vlerën 20.000 lekë të vjetra për shtretër, e cila pasaj do të analizohet për vitet e tjera nëse do të jetë në rritje apo do të qëndrojë një mesatare të kënaqshme për gjithë. Në struktura do të jetë instaluar dhe një sistem elektronik për të regjistruar çdo turist që qëndron në Shqipëri. I vizitor të kërkon që të gjithë ata që ofrojnë këtë shërbim të pasqyrojnë vizitorët, t'i regjistrojnë ata, t'i japin të dhënat nga origjina të cilën vijnë, nga dita që ata akomodohen aty deri në ditën e daljes. Ky pra është një sistem që rigjeneron në kohë reale dhe që do të jetë një detyrim ligjor patjetër për gjitha këto struktura. Dhe mbi të gjitha patjetër edhe kontrollet e herpashershme nga gjitha sistemet. Në strategjinë hartuar nga Ministria është parashikuar mes të tjerash edhe ndarje Shqipërisë në 6 klastera turistik. Është në fakt një model i një menaxhimi të ri të destinacioneve dhe kjo në bazë të veçorive që kanë e para për sa i përket anës rajonale që ata mbartin, atraksioneve që ata kanë, veçorive që kanë, qoftë në nivelin gjeografik, por edhe mbi gjitha të natyrës asaj që ata kanë në përmbajtjen e tyre, asaj çfarë mund të prezantojnë pra më së miri. Përmes kësaj strategjie, qeveria synon turizëm të qëndrueshëm në kohë dhe në territor me turistë që sjellin më shumë të ardhurat për vendin tonë. Gjithnjë e më shumë të rinë po përdorit monopatinat si mjete për të lëvizur në Tiranë, por qarkullimi i tyre mes makinave me shpejtësi dhe pa respektuar rregullat po i kthen ato në burim aksidentesh. Mjetë elektrike që klasifikohen një lloj me bicikletat, por nga ana tjetër ecin në rrugën e automjeteve, nuk respektojnë sinjalistikat dhe janë kthyer në një problem serioz, duke u përfshirë në aksidente të shumta. Të njohura ndryshe si monopatina dhe që kryesisht drejtohen nga të mitur dhe të rinj, këto mjete përbëjnë një shqetësim të përditshëm për drejtuesit e mjeteve. Kjo për faktin se monopatina të duhet që të qarkullojnë në korsin e bicikletave, por në shumë rasta të dalin në rruga po në trotuare. Patinat elektrike dhe ciklistët janë pothuajse një kategori, duke qenë se edhe neve në përmjet në 180 apo 188 kodit rrugor, kemi marrë masa ndaj këtyre fenomeneve, duke i ndëshkuar në ato segmente rrugore, kur kanë korsin e dedikuar për bicikleta dhe qarkullojnë në akset ku është lejuar qarkullimi për automjetet apo mjetet e ndryshme që qarkullojnë në rrugë. Rreziku rritet më shumë në faktin se këto mjete drejtohen në akset rrugore nga të mitur si dhe në zonës të 9-vjeçares, moshë e cila ende nuk ka njohuri për sinjalistikat e kodit rrugor. Kemi propozuar që mosha minimale të jetë mosha 16 vjeç dhe sigurisht duke përdorur rregullat e qarkullimit rrugor, sikundër kanë detyrim të gjithë përdorësit e rrugës të përdorin rregullat dhe dispozitat e kodit rrugor. Semafor të kuq, mos respektim të korsive, përdorim celulari, këto janë shkelje me të shumta të kryera nga drejtuesit e monopatinave.
por nuk mungojnë as rastet kur në këto mjete hipin dy persona, një gjë rreptësisht e ndaluar. Kategorikisht nuk duhet lejohet që në patinat elektrike qarkullojnë më shumë se një person në këtë kategori, sepse është totalisht një burim ngjarje rrugore dhe një risk i shtuar për të përfshirë ngjarje rrugore. Edhe pse janë mjete elektrike, policia rrugore shprehet se disa lloje të monopatinave mund të ecin me shpejtësi të lartë duke kapur edhe 100 km në orë, një normë të jetë rrezikshme për jetën e qytetarëve. Mira, dosje që presin radhën të gjykohen do të qëndrojnë edhe për disa vite në të njëjtën gjendje. Strategjia e Ministrisë së Drejtësisë parashikon që numri i tyre të ulet paralelisht me finalizimin e vettingut dhe plotësimin e vakancave në gjykata. Ministria e Drejtësisë ka hartuar një strategji që pritet jap zgjidhje ngërçit të gjyqësorit për numrin e lartë të dosjeve dhe mungesës së magistratëve. Në një intervistë për Vision Plus, drejtoresha e politikave në Ministrinë e Drejtësisë Elona Hoxha tregon detaje për mënyrën se si do të ulet volumi i çështjeve. Ky dokument është hartuar duke pasur në konsiderat dhe duke respektuar autonominë e të gjitha institucioneve të pavarura në përputhje të plotë me bazën kushtetuese dhe ligjore dhe planet institucionale të këtyre institucioneve. Kjo strategji synon të përmbylli procesin e vettingut. E para, elementi i parë dhe elementi i dytë është eliminimi i backlogut nëpër gjykata. Synon të përmirësoj procesin e rekrutimit dhe të promovimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve bazuar në meritokraci dhe kritere objektive, duke përqasur sistemin ton të drejtësisë me standardet dhe praktikat më të mira ndërkombëtare. Por kur pritet të hyjë në fuqi ky mekanizëm? Menjëherë me miratimin e saj, brenda vitit 2024, strategjia fillon të implementohet dhe ka afatin e saj deri në fund të vitit 2030. Menjëherë pasi të vihet në zbatim, Ministria e Drejtësisë ka për detyrë monitorimin e të gjithë procesit, i cili është pjesë edhe e kritereve për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Numri i lartë i dosjeve në gjykatat e të gjitha shkallëve dhe përgjysmimi i numrit të magistratëve nga vettingu është problemi më i madh i gjyqësorit. Aktualisht një qytetar duhet të presë për vite të tëra me radhë në dyert e gjykatave për të marrë zgjidhjen e problemit të tij. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ilir Hasani ka vizituar shkollën shqipe Alba Life në New York. Ai thotë se kjo shkollë ka qenë shembull frymëzues i bashkëpunimit dhe përkushtimit në arsim, duke fituar me merit titullin ambasador i kombit. Në kuadrin e kësaj vizite, Hasani shpërndau edhe 300 abetare për nxënësit si mbështetje simbolike në rrugtimin e tyre drejt mësimit të gjuhës amtare. Falënderime nxënësve për mikpritjen në këtë tempull të dijes, kuqezi dhe stafit të shkollës për përkushtimin ndaj edukimit të brezave të rinj me dashuri për gjuhën dhe Shqipërinë, shkruan Hasani në rrjetet sociale. Inteligjenca artificiale ka krijuar hapësira të reja në botë që po ndryshon me shpejtësi. ChatGPT po përdoret tashmë për nxënësit nga nxënësit dhe studentët edhe për realizimin e detyrave në shkollë, por për punonjësit social përdorimi ka kritere inteligjencës artificiale rrezikon të dëmtojë aftësinë e të rinjve. Inteligjenca artificiale po përdoret gjerësisht nga të rinjtë si një burim informacioni dhe zgjidhjesh të shpejta. Vetë studentët thonë se teknologjia po i ndihmon në shumë raste, megjithatë tekstet shkollore janë ende referencë kryesore për ta. Sigurisht që përdorim inteligjencën artificiale në përditshmëri, në jetën tonë, në shkollë, është praktike. Kryesisht tema mësimore, por edhe aktive. Shumë i cënë rasteve po. Po ka dhe tema që duhet hapim librat, t'i lexojmë. Lediona Asabella, punonjëse sociale në shkollën Besnik Sykja, thot se keq përdorimi i platformave të inteligjencës artificiale si ChatGPT nga nxënësit mund të ketë pasoja negative në zhvillimin e tyre intelektual. Duke u dhënë këtë alternativë kaq të lehtë, fëmijët dhe nxënësit flas për sistemin shkollor duke filluar që nga klasa e parë deri në klasën 12, duke gjetur këtë rrugë të shkurtër, nuk i bien më rrugës së gjatë që kemi paspunuar ne të gjithë, që të përpiqemi t'i bëjmë vetë detyrat, dhe jo vetëm detyrat, por dhe ato detyrat që janë pak më të vështira. Secili fëmijë ka kapacitetin e vet të nxënit. Unë nuk jam për që një fëmijë të ketë një kapacitet më të ulët dhe duke ja kërkuar ChatGPT, duke pasur kollaj, ai nuk do të rrisë kapacitetin, ai do rrisë fiktivisht vetëm marrjen e një note më të mirë. Punonjësia sociale vë në dukje rëndësinë e krijimit të mundësive për mësim të pavarur, duke theksuar se kjo qasje është thelbësore për zhvillimin e aftësive të pavarura të fëmijëve dhe për suksesin e tyre në të ardhmen.
Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.